Sigurisht që sa i përket njohurive për lojtarët, unë besoj që Silvino do të kërkoj shumë informacion nga kolegët e tij të ekipeve, duke filluar nga Alban Bushi e më poshtë, duke patur parasysh që ata i njohin më mirë të gjithë elementët. Unë nuk pretendoj që Silvino ka një njohje 100% të ekipit tonë të artë futbolit, sepse nuk e di sa ai e ka pasur objektiv për të marrë drejtimin e Shqipërisë, sepse kam përshtypjen që kjo ofertë mund të jetë propozuar më një herë sapo Brazili ka mbyllur aventurën e tij në Kupën e Botës. Një tjetër element që duhet parë është edhe po themi aftësia që ta ndihmojnë Silvino dy asistentët e tij, Zabaleta dhe Doriva, dy njerëz të cilët moshën e kanë të ndryshme dhe nuk është se kanë punuar me nivele trajnimi kaq të larta saç është një ekip përfaqësues, pavarësisht se ne e dim shumë mirë në çfarë vendi renditemi në klasifikimin e UEFA-s apo FIFA-s. Por sërish jemi një ekip kombëtar dhe si Zabaleta apo edhe Doriva janë po themi janë profan në këtë drejtim. Pra mua më duket se ata po shkelin në një tokë djerr. Ata do duhet që fillimisht të mbjellin filozofinë e tyre tek lojtar, do duhet të marrin një urit maksimale, Andi tha vërtet që ne kemi lojtar do donin ja sigurisht sepse është po themi sulmuesi më i kuotuar dhe me koeficientin më të lartë, por absolutisht si Sadiku, si Uzuni apo Reymanaj, po dhe futbollistë të tjerë të cilët nuk më vinë në këtë moment, por absolutisht që unë mendoj që përveç Sadikut që siç e përmendi Andi ka patur një fërkim, ka patur një mosmarrveshje me trajnerin Reja, unë pres që t'i jepet dora edhe Xhixhës apo edhe Skukës nga kategoria. Ermal, ndjes të ndërpres. Këtu